Ndërkohë, bindja demokratike është alternativa tjetër e këtyre zgjedhjeve e cila po punon të bindë përmes një programi të hedhur tashmë në letër e të bërë edhe publik, që ka edhe disa piketa që i klasifikon si ndërhyrje imediate për të nesërmen. Koordinatori Astrit Patozi na bashkon sot, do ta quajë edhe një nga themeluesit edhe figura më përfaqësuese e bindjes demokratike për të na thënë pak më shumë mbi programin që e bën Shqipërinë normale. Sot i Patozi mirëser dhe tingëllon si një thirrje minimaliste për një Shqipëri normale. Shqipëri normale sepse ne kemi një Shqipëri të keq trajtuar, kemi një Shqipëri të dorzuar gati, kemi një Shqipëri të sunduar dhe për të ndryruar një Shqipëri të bukur sigurisht duhet të kemi një fazë ndërmjetme dhe kjo është Shqipëria normale. Ne kemi prezantuar një program i cili ka emrin Plani ynë për një Shqipëri normale. Dhe jo rastësisht me qëllim kemi dashur t'u tregojmë njerëzve që për të mbritur tek ajo që ata shpresojnë, duhet të kalojmë një fazë të ndërmjetme. Dhe për të pasur një Shqipëri normale ka nevojë që të sillemi me normalitet, sepse ka edhe të tjerë që e thonë, që ne na duhet një kryeministër normal, na duhet një president normal, na duhet një parlament normal e tjerë e tjerë. Por nuk e di nëse e keni ndjerë ose vënë re, por qytetarët tashmë këdo po pyesin, si do ta bëni? Atëherë si do ta bëjmë? Ne do ta bëjmë fare thjesht, duke u imponuar. Pra në rast se ne qytetarët do të na votojnë, do të na mbështesin dhe ne kemi bindje që kjo do të ndodhi, ne sigurisht që do futemi në shumicën e re të Shqipërisë, pra në shumicën që do dali pas zgjedhjeve të 26 prillit me kushtet tona, të cilat janë të mjaftueshme për të nisur ndryshimin. Sepse ndryshimi nuk është një mrekulli që vjen me një herë nga qielli, është një proces. Dhe si proces, ne mendojmë që Shqipëria duhet të futet me një herë në reforma kushtetuse dhe ligjore të thella, të cilat të garantojnë shpërqëndrimin e pushtetit, i cili sot është i mbledhur në një dorë të vetme dhe ky është kryeministri. Pra, pushtetrimi i kryeministrit, por edhe raportet e tjera ndër institucionale në Shqipëri janë ato që duhet të ndryshojnë një ditë më parë. Po kështu, ne kemi nevojë për një përmbysje totale, do thoja, të ligjit për partit politike, sepse ne mendojmë që e keqja fillon tek partit, sepse partit sot janë kthyer në reparte ushtarake me një general edhe me vetëm ushtar, pas një grad tjetër. Ne mendojmë që partit, që Shqipëria qeveriset ashtu siç administrohet partia. Në rast se ti nuk lufton korrupsionin parti, ti nuk e zgjidh çështjen e korrupsionit në Shqipëri. Në rast se ti nuk respekton elitat apo karrierën në parti, ti nuk respekton dot elitat në Shqipëri. Dhe kjo është gjithë filozofia jonë, e cila është në një program të koncentruar, nuk është një program i detajuar, siç mund ta kishte, nuk është program qeverisës. Nuk është i detajuar, por është konkret dhe më duket sikur kjo bën diferencën te bindja demokratike. Kur shohim alternativa të reja, ka disa kësaj radhe, flasin vetëm për nevojën e ndryshimit. Ju jeni treguar konkret, madje flisni edhe për disa emergjenca ose ndërhyrje imediate nëse e keni shansin nesër. Pa diskutim. Atëherë ne mund jemi subjektiv, por ne pretendojmë që ky është programi më realist dhe më i mirë që është sot në tregun e ide, sepse programet e partive të vjetra, po të shikoni, janë lista dëshirash. Apo janë gjërat paralizushme, janë premtime boshet, cilat kanë përsëritur me raste dhe riciklime premtime, shu e dini, edhe nga 2013. Aq më keq akoma. Pra, ne kemi programin realist, të bëshëm dhe mbi të gjitha të kuptushëm. Shqipëria normale arrijet vetëm në rast se lëvizjet politike dhe sjellja politike do jetë normale dhe ne këtë e kemi nisur paradhënie. Pra ne po ja themi njerëzve përpara se sa të shkojnë të votojnë, që si jemi, çfarë jemi dhe pse jemi. Kurse të tjerët nuk e kanë këtë mundësi, e para se kanë humbur shanset, duke keq qeverisur dhe duke keq administruar edhe opozitën për vite e vite me radhë, për dekada me radhë, ndërkohë që ne jemi krejtësisht pas një cen në këtë pikpamje e para si forcë politike
dhe dyta me ekipin që ne kemi prezantuar. Ekipi Studi Patozi, ndonjëherë elektorati shqiptar duket i velur ose i ngopur me programe të bukura që shkruajnë bukur e që flasin për nevoja por nuk realizohen në praktik. Këto tuajat janë koncize, ndoshta jo shumë detajuara, megjithatë i keni si duke u nisur nga problematika e përditshmërisë me cilën përballen shqiptarët. Si reagojnë kur ju shkoni me to në duar? A kërkojnë llogari mbi to për mënyrën se si do i bëni apo kërkojnë zgjidhje konkrete për cilat kanë nevojë çdo ditë? Tani unë duhet të jemi sinqert. Fitoren apo humbjen në zgjedhjet shqiptare nuk e vendos programi, sado i mirë, por ne jemi serioz dhe jemi të sinqert me zgjedhjet shqiptare, sepse u themi që ne kemi një plan, pra ne nuk jemi rastësisht, ne nuk jemi për të marrë disa mandate, ne nuk jemi për të punësuar në parlament disa persona. Pra le ta quajmë një detyrim të përmbushur si alternativë re. Ky është detyrim i përmbushur, por për fat keq, në Shqipëri nuk e vendos programi. Fushata elektorale e cila udhëhiqet nga forcat e vjetra politike për arsye të njohura, por edhe për faktin që ato kanë të gjithë avantazhet e mundshme për të udhëhequr fushatën, ata sigurisht e kanë fokusuar betejën mes tyre në batuta, në sharje, në incidente, në akuza dhe asgjë tjetër. Dhe Shqipëria është në një lloj kakofonie, në një lloj zhurme, nga të njëjtit personazhe, nga të njëjtit përgjegjës që i kanë shkaktuar kaq shumë dëm e vendit, që sot po orientojnë edhe fushatën e tyre në mënyrë që të mos ketë bilancë. Që duket se ata i kanë bindur edhe mos të tingëllojnë serioze programet e palëve politike. Pa diskutim, edhe ne këtë e ndjejmë dhe këtë problem e kemi, po ne besojmë që për aq sa programi jon do të shkojë, për aq sa mesazhi jon do të përçohet, është e mjaftueshme që të bëhet diferencë. Studi Patozi, një tjetër investim që ju i keni mëshuar më shumë dhe keni dhënë fokus kanë qenë kandidaturat që keni zgjedhur për secilin qark ku ju keni vendosur të dilni me alternativë. Si janë pritur ata edhe si janë deri më sot kandidaturat tuaja në këtë garë ku kryesisht nënshtrohen për herë të parë? Kandidaturat tona janë pas një cen, që do të thotë janë pritur shumë mirë edhe nuk kishte arsye tjetër përveç kësaj, për shkak se të 153 kandidatët e Bindjes Demokratike janë pas një lidhje me të shkuarën komuniste dhe ne jemi vetëm një parti që kemi provuar, kemi çuar në autoritetin e hapjes dosjeve, kemi çuar gjithë listën, në mënyrë që në rast se dikush do të rezultoj i lidhur me ish sigurimin e shtetit, sigurisht që nuk do jetë më profesionist. Vullnetarisht i keni kryer këto kërkime. E kemi bërë vetëm ne. Tani, askush prej nesh nuk ka probleme me drejtsinë dhe me ligjin e dekriminalizimit. Askush prej nesh nuk ka probleme me korrupsionin e 30 vjetëve tranzicion. Më shumë se sa kaq nuk mund të bësh aq më tepër në kushtet e Shqipërisë kur je dhe forca e re politike. Pra ne kemi programin më të mirë ose programin më afër njerëzve, kemi ekipin më përfaqësues me një integritet lartë të figurës përfaqësuese dhe mbi të gjitha kemi listën e hapur, jemi të vetmit prapë në treg që kemi listën 100% të hapur, ndryshe nga të gjithë partitë e tjera, po sidomos partitë e tjera. Që ka qenë edhe thirrja sfiduese e Bindjes Demokratike që realizuat vetëm ju. Bindja Demokratike është shumë krenare për marrëveshjen që ka mes njerëzve, mes kandidatëve, pra mes vetë saj, që ne mandatet i merë më i miri, pra ai që ka më shumë vota nuk ka rëndësi se çfarë je koordinator, je kryetar, je s'ka rëndësi hierarkia, pra ne nuk kemi numrat tanë janë konvencional, ndryshe nga të gjithë partitë tjera që numri është gjë e më rëndësishme. I keni lënë peshën votës. Studi Patozi, ju jeni vërtet forcë e re politike, megjithatë ju jeni personalitet me përvojë dhe nuk jeni i ri në këtë fushë. A e keni bërë kalkulimet tuaja sot si u dalin llogaritë? Pa diskutim, llogaritë na dalin pozitive, po me që ju përmendët çështjen e eksperiencës time, unë jam krenar për të gjitha vitet që kam kaluar në politikë sepse kam qenë vetvetja. Pra, unë nuk kam ndryshuar. Nuk kam ndryshuar, bindjet e mia janë të njëjta, madje mund të them që kur kam qenë grevën e uri studentëve 91-shit deri sot nuk kam ndryshuar. Jam përpjekur që të jetoj lirinë time, pavarësinë time relative, me aq sa mund të jetë pavarësia në politikën shqiptare.
Dhe në qofë se ka ndryshuar forca politike, ka ndryshuar tjerët, kjo nuk është problemi im. Pra, po kjo s'ka të bëj shumë me Bindjen Demokratike. Pse? Unë jam vetëm një prej tyre. Pra, ne kemi një ekip, jemi një skuadër dhe unë jam krenar për secilin nga ata që kandidojnë në emër të Bindjes Demokratike. Ajo që ne presim është sigurisht që njerëzit të na besojnë. Na besojnë për tre kolonat cilat i përmendëm më lart, pra për programin dinjitoz dhe afër tyre, për projektin për Shqipëri normale, i cili është i realizueshëm, për ekipin ton që është i gjithë i pastër pas një cen, dhe mbi gjitha dhe për këtë listën e hapur. Që do të thotë që ne u japim garanci shqiptarëve para dhënje. Ne nuk presim që me 26 prill, kur dalë rezultatit, themi që ne do i bëjmë apo s'do i bëjmë disa gjëra. Si që kanë partit tjera që thonë, fjallë vjen, Edi Rama thotë do ju fusë në Bashkimin Europian pa tjetër, Lëzim Basha thotë që mandatin tjetër mos më votoni, a thu se ka të sigur që do e marri këtë mandatin e parë. Kështu që janë disa diferenca shumë më dha që ne na dalojnë me kundërshtarët tanë politikë që janë kryesisht qeveria, e para është qeveria pa diskutim, ne jemi përballë rilindjes, përballë qeverisë dhe ne duam që kjo qeveri të bjerë. Sigurisht ne do bëjmë detyrën tonë, se nuk e kemi mundësinë për të rrëzuar të vetëm. Dhe jemi shumë koshend për këtë punë dhe jemi racional, nuk jemi patetik. Ne do bëjmë pjesën tonë. Qeveria duhet bjerë, por është i pamjaftueshëm rotacioni sipas nesh. Dhe kjo na dallon me Partinë Demokratike dhe me LSI-n apo me të tjerë. Që flasin dhe pretendojnë rotacionin. Të cilët kanë vetëm një objektiv, kanë që të bëjnë rotacionin, që të hiqin njëri dhe të vi tjetri. Për ne kjo është e pamjaftueshme, shqiptarët nuk duan këtë. Shqiptarët duan që të ndryshojë jeta e tyre e lidhur me politikën, për shkak se politika afekton shumë jetën e çdo shqiptari. Ju folit për llogari pozitive, megjithatë nuk ishit konkret. Po ti përkthenim në mandate, a kemi një ide për Bindjen Demokratike sot? Jo, kurrë nuk do të merrni këtë përgjigje prej meje, sepse unë nuk besoj tek sondazhet, nuk besoj tek kalkulimet paraprake, ndoshta. Kalkulimet paraprake, unë besoj tek mbështetja e njerëzve. Unë mendoj që njerëzit do dinë bëjnë diferencën që duhet ta ndrojnë dorën. Pse? Nuk mund votojnë gjithmonë të njëjtët njerëz që i kanë zhgënjur për 30 vjet në radhë dhe duhet gjen ata që kanë më afër tyre. Dhe ne besojmë dhe shpresojmë që ne të jemi më afër tyre për arsyet që unë përmenda më lart dhe unë kam bindje absolute që ne do të jemi forcë përcaktuese qeverisë pas këtyre zgjedhjeve. Sot i Patozi nuk po ju lë të ikni nga studioja pa më dhënë edhe gjykimin tuaj për sjelljen edhe mënyrën se si po shpërfaqen të vjetrit ose Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, si u duken tashmë që është intensifikuar fushata, si po tentojnë të bindin? E thash, janë pa i të vjetër sa që ishin 4 vite më parë, 8 vite më parë, ndoshta edhe 97 mund të rikthenim, sepse nuk kanë asgjë të re për të thënë, asgjë të re për të dhënë, kanë të njëjtat ekipet lodhura, kanë të njëjtin vizion politik dhe mbi të gjitha po kthehen tek sherrët e zakonshme sa herë që ka fushata elektorale. Dhe për të kuptuar se cila është oferta atyre, mjafton të sjellësh në mend ngjarjet e Elbasanit, ku është, po them, një lloj pasqyre për të parë se çfarë janë duke bërë dhe çfarë janë duke thënë ata, ose për të shikuar sherrin e tyre për vaksinën që është kaq i neveritshëm saqë unë mendoj që ata shqiptarë që po vaksinohen besoj që duhet jenë të mërzitur edhe me këtë lloj debati, se nuk mund të bëhet debat për vaksinën. Disa thonë që mos bëni vaksinën se është e rrezikshme, se kanë hallë se mos përfitoj qeveria gjoja, kurse qeveria thotë që po të mos ishim ne, nuk do e siguroni dot. Nuk do kishte vaksinë kurrë në Shqipëri, a thua se këta kanë zbritur nga qielli dhe vetëm këta mund të asigurojnë vaksinën në një botë e cila komunikon, në një botë e cila është një fshat i vogël, gati mund të thuhet. Pra, ky lloj debati do të thotë që nuk ka ndryshuar asnjë grim në atë që kemi parë në të shkuarën. Prandaj, kjo është e vjetra, po a ju furnizon me ndopak shpresë e reja që hynë në rreshtin tuaj, duke sikur ke një lloj dakordance në parim ose një kompromis të fshehur me zonjën Topalli, ku thoni se bini dakord pothuajse 99% me ato që shquan si vlera programore. Kjo s'është kaq e vërtetë, ne kemi gjëra që na ndajnë, po kështu kemi edhe diferenca, kemi profile të ndryshme. Po prapë se prapë, ne në bashkon ajo kryesore. Kryesore është qëllimi që ne
duhet të nisim ndryshimin, pra ne duhet që ta godasim kryetarëpërcim, e cila si pas nesh është një formë, një regjim shtypës, sundues, ku nuk qeveriset, po sundohet qytetari, dhe ne jemi krejtësisht kundër kësaj, ne jemi që këneta politike në Shqipëri duhet të trazohet, pra duhet që ne Shqipërit mos e lem në duar të tre personave, se ka përfunduar në duar të tre personave, ne mendojmë që këto tre personat duhet të ose të hapin krahun dhe t'ikin fare të largohen mundësisht, ose të çpushtetërohen, pra që të humbasin nga pushteti i tyre i cili sot që po flasim është i frikshëm. Në pak sekonda, drastikisht, ku ndaheni? Po ndahemi, për shembull, po them një element, që zonja Topalli kandidon në 4 qarqe, kurse unë kandidoj vetëm një. Dhe kjo është një diferencë thelbësore, besoj. Studi Patozi, suksese, punë të mbarë në këtë muaj intensive dhe faleminderit për këto minuta. Edhe juve suksese.